është bërë problem shumë i madh përdorimi i dhunës në familjet shqiptare. Midis burit dhe gruas, midis prindërve dhe fëmijëve, është bërë një problem shumë shqetësues. Ja se që thotë Sadetja, një tjetër e dhunuar. Kam frikë mos më vret nusja e djalit, më ka rrahur me oklai. Sadete si bie të fikët në polici. Sadete Gojani është një tjetër viktime dhunës në familje. Këtë herë bëhet fjalë për dhunën e ushtruar mbi të nga nusja e djalit, pasi i biri Sadetes ka përfunduar në burg. Sadetja thotë se nusja e ka rrahur mbi 4 herë dhe nuk ka duruar dot më dhe është detyruar të bëjë kallëzim në polici. Ajo shprehet se ka shumë frikë për jetën e saj. Ja si thotë Sadetja, më rrahu me atë shkopin e pites se ja morën burin brenda. Kam frikë mos më vret, a më mbyt. Më ka rrahur 4 herë dhe nuk mbajta dot më, thot ajo. Sadetja ka frikë të shkojë në shtëpi dhe qëndron pranë derës së komisariatit, ndërsa gjykata ka dhënë vendim që nusja e djalit të largohet nga banesa, por se si do të zbatohet ky vendim nuk dihet dhe ndoshta Sadetja do të ndajë sërish çatin me dhunësin e saj. Gjendja shëndetësore të moshuarës duket shumë e rënduar, ndërsa për shkak të dhunës që është ushtruar mbi të, Sadete Gojani arrin të ulet me vështirësi dhe i bie disa herë të fikët.